Ish futbollisti i Akademisë së Juventusit Qëndrim Kameraj ka thyer heshtjen për herë të parë pasi u bë viral në rrjetet sociale duke postuar fotografi me Cristiano Ronaldon. Kameraj publikoi vetëm 2 foto në rrjetin social TikTok, të cilën e kanë parë mbi 10 milion njerëz. Foto e parë shfaq atë duke u stërvitur me Ronaldo, ndërsa e dyta është një selfie duke punuar si punëtor ndërtimi. Kam pasur mundësinë të kem eksperiencë në diçka që pak njerëz kanë pasur, nuk të vjen në jetë një mundësi e tillë 2 herë. Te Cristiano mund të shihje se si ka ardhur deri në këtë pikë. Disiplina dhe puna është e lartë në krahasim me gjithë të tjerët. Ishte gjithmonë për tokë, edhe bëri shaka me mua. Ke diçka kur Ronaldo të thret në emër, tregoi ai për Blik. Kameraj ka nisur karrierën në Zvicër për të shkuar në Akademinë e Juventusit, megjithatë ishte plotësisht i pafat me dëmtimet. Ai këputi ligamentin e gjurit, kësaj u rikthye te Lugano. Pas rikthimit në Zvicër pasoi dhe disa dëmtime të tjera, kësaj nuk zuri vend në skuadër. Pas kësaj shkoi në provat e Zurihu, ku e këputi sërish ligamentin. E të rëndra e karrierës filloi të shkatërrohej, megjithatë prapë nuk u dorëzua. Kësaj Kameraj kaloi në Kosovë te skuadra e Dukagjinit, por pas një viti e kuptoi se nuk është më i njëjti lojtar. Pas 2 dëmtimeve të tilla realizova se nuk do të isha asnjëherë më ashtu lojtari siç isha. Nuk isha kurrë në gjendje të luaj i lirë, gjithmonë do të kisha frikë. Pas një periudhe të shkurtër, Kameraj dha fund karrierës profesioniste, por jo nga frika e dëmtimeve. U bëra baba, më ndryshuan prioritetet në jetë. Ai në verën e vitit 2024 pastaj sërish tentoi te skuadra e Tugen, mirë po prapë i pafat, e këputi sërish ligamentin kryesor të gjurit për herë të tretë. E urreja futbollin në atë moment, nuk doja të dija më asgjë për të, as nuk shikoja më ndeshje futbolli në televizor. Sot Kameraj është trajneri të rinjve në divizionin e 3 të Ebikon, ndërsa ai ka ndryshuar mendje. Jam falendërues për gjithçka që kam kaluar në karrierë. Do të ishte turp nëse do ta hidhja tërë dijen dhe eksperiencën time. I pyetur për TikTokun e famshëm, ai shtoi: "Për një video projekt po kaloja një ditë në ndërtimtari, aty edhe e bëra selfin." Kujtojmë se Kameraj gjithashtu ka përfaqësuar Kosovën U21, ku luajti në humbje ndaj Austrisë U21 në kuadër të kualifikuesave për kampionatin evropian.